I kemi instalu 150 kamera në pjesë të ndryshme të kryeqytetit, edhe i monitorojmë, edhe i japim taksa shtesë për ata që nuk i përmbahen këtyne mundësive tjera shtesë. Nuk i zgjedhin. Dikush don me ardhë me kerr, e ja, po paguj. Po, park and ride, po sa janë premtu e sa janë bu? Po, ne deri tash i kemi bo 3. Po sa i ke premtu? Deri 5 i kemi premtu, deri tash i kemi bo 3, po jemi në proces edhe tri tjera, sepse mundemi. Ku janë bo? Janë bo në Veternik një? Në të te Prishtina Mall. Kemi te hymja prej Fushë Kosovës, ku është ai parkingu te i ETC-s, aty e kemi edhe të komunës, e kemi bo tek Prishtina Mall, e kemi bo tjetrën të ardhë prej Bardhoshit në Kodër të Trimave. Te ETC-a? Po, tash e kemi pikën tjetër tek Bunari Hajratit e Fusha Pajtimit atje. E keni qatë pyetjen ku është Bunari Hajratit se pedeka? Okej. Më falë që e kalla pyetjen. Ka tjera. Dhe Bën janë i këti për Londër. Edhe normal që jemi tash xhamia e madhe e cila është duke u ndërtu në qendër të Prishtinës, ka një kapacitet super të madh aty. Të parkingut, po. Po, edhe ajo është ndihmesë. Po them.